Du me të vet diçka, po dush me konë i drejtë. Hajde, vet, djalë. Qa është tu ndodhë me neve? E pse po menon kështu? Para do dite, kanë ardhë do djem. Çfarë djem? Hape derën! Bab. Çka ki? Ku Kaltrina? Nuk e di. Rrjo, që me rrë? Nëse din diçka, e nuk po e thu të vërtetën, ki me pas probleme me më. Unë nuk kam lidhje. Kush ken këta, buqe? Kurkush, adresë e gabume. Mos rrej, buqe. Ka je nis? Rruga është për krejt. Jo për krejt. Por për disa është ma pak. Mos gabo me i fol babës tem qashtu. Ti mos u përzi. Pse? Se baba ty o tu ta tregu vërtetën. Ka je nis shto ka që vetë mund, o agjushi plak. E, qa u bo, çka po doni? Moti jena tu t'lyp me fol si burrat. Nuk kam çka me fol me juve. Po, po, ki, ki, veç nuk po don me pranu. Hiç më thësh. Mirë shko mos po gut. Je tu hup diçka me vlerë. Çka? Po. Alo, përshëndetje. Jam Besa Krasniqi. Po, pej policisë Zvicrës. Po, urdhno? Po ju thirri për një rast që lidhet me Kosovën. Çfarë rasti? Qëri. Sa janë? Mjaftueshëm për mos mi kthy krejt. Sot ka ndodhur diçka. Po hajde mo, çka? E kom pa njanin prej punëtorëve t'juv. Cilën? Ai bre që mirret me transport. Po çka për ta? E gjujtën kanalizim.